Komisioni i Ligjeve miraton kërkesën e 51 deputetëve të mazhorancës, të cilët kërkojnë shkarkimin e Zana Xhukës nga drejtimi i Inspektoratit të Lartë të Deklarimit të Pasurive. Relatori Arman Cubashi ka shpjeguar se emrimi i saj nuk është i vlefshëm, duke nisur që nga mospërputhja e kriteri varësimore për këtë pozicion. Në emër të Partisë Demokratike, Qendrimin Politik ka përcjellë nën kryetari i Komisionit të Ligjeve Oert Bylik Bashi, i cili tha se e gjitha po bëhet për të fshehur pasuritë dhe interesat e kësaj mazhorance. Është pikërisht qëllimi për të fshehur pasuritë dhe interesat që këta qeveritar kanë që po bëjnë çmos për të shkarkuar, sepse propozohet shkarkimi i kryeinspektorit të IDDKP-s për shkelje të supozuara në emrim të bëra nga kuvendi, jo nga inspektori. Ligji kërkon që propozimi nga 1/3 e deputetëve për shkarkim bëhet për shkelje të ligjit nga kryeinspektori. Dhe kësaj i japin përgjigje prokuroria dhe të gjitha faktet që disponohen.